Asnjë një ditë si kjo e sotme që përkujton valvitjen e flamurit dhe shpallën e pavarësisë së Shqipërisë së Mesme. Politika nuk u bë bashkë të nderonte kontributin e tyre që luftuan për liri. Deputetja demokrate Gjeni Gjergji, e shoqëruar nga antarët Zemir Muzhaqi, e nisi ditën duke vendosur tufa me lule në shenjë ndërimi pranë monumenteve që gjenden në qendër qytetit. Ndalesa e parë ishte pranë bustit të patriotit e Qifpash Elbasani, një nga firmëtarët e aktit të pavarësisë. Mande kurora me lule u vendosën edhe në bustin e Lefnosit dhe memorialit të martirve, e pyetur se përse asnjë një ditë historike si sot, politika nuk është bashkë, zonja Gjergji u përgjigj. Ne nuk kemi njoftuar për të marrë pjesë në këtë ceremoni të organizuar sot lodhëve, sepse ka janë familjet më në zë të qytetit, e bashkë ne nderojmë e kujtojmë ndërbreza. Situata delikate brenda kampit blu ndikojnë në mos organizimin e të djathtës dhe të ndëronin bashkë kontributin e atyre, që sakrifikuan edhe jetën e tyre për liri.